A pritën lëkundje me magnitud më të fortë se tërmeti që goditi mbrëmjen e djeshme Tiranën, flet sismologu. Mbrëmjen që lan pas Tirana dhe Durrësi u goditën nga një tërmet me magnitud 3.6 të shkallës Richter. Pikërisht kjo goditje orës 2:40 ka rikthyer panikun tek qytetarët, mirëpo sismologu Lambro Duni shprehet se nuk ka vend për panik. Për mediat, sismologu Duni ka thënë se lëkundja e mbrëmjes së kaluar është në kuadër të pas lëkundjeve të tërmetit tragjik të 26 nëntorit. Sipas sismologut, nuk është e mundur që në ditët në vijim të kemi lëkundje me magnitud më të fortë. Është në kuadrin e pas lëkundjeve. Tërmeti 26 nëntorit në madhësinë që ka pasur do të shoqërohet me pas goditje që do të vazhdojnë për disa muaj. Kjo e natës së kaluar është e kësaj natyre, kështu që mendoj se nuk ka vend për të shqetësuar. Kjo ngjarje fortë do të pasohet me ngjarje shumë herë më të vogla, ndonjëra prej të cilave dhe nuk do të ndihet, ka thënë sismologu. Sa ishte magnituda e saktë e lëkundjes së mbrëmshme? Raportimet tona janë në shkallën e magnitudës lokale. Nëse flitet për magnitudën lokale, është më mirë që të gjithë i referohemi institutit ton, ndaj dhe madhësia lëkundjes ishte 3.6. Nëse do të kemi lëkundje të tjera, nuk është vend për panik. Jam i bindur që nuk do të ketë ngjarje me magnitud më të lartë. Do të ketë ngjarje me magnitud më të vogël, shprehur ai.